Atributi i stilit përdoret për të shtuar stile në një element, siç janë ngjyra e tekstit, lloji i shkronjave, madhësia e tekstit dhe shumë të tjera. Atributi i stilit ka sintaksën vijuese. Emri i etiketës, stili, vetia, vlera e vetisë. Vetia është një veti SASS, vlera është një vlerë SASS. Do të mësoni më shumë rreth SASS më vonë në kapitullin e SASS.